Tallava moderna, ha? Ah, ku ku për neve. Shumë shpejt, shumë shpejt duhet, shumë shpejt duhet me kthy këtë estradë, vlo, duhet me hep një frymë të reje, me kthjell, vlo, me hi me krastit pak, me krastit, me zbukru, me ja dhoni koje, ka din, ka, me kthy ka kibla estradën, se, a din, tallava moderne, që, lujtëm krejt, ma keni prish veshin, bab, ma keni prish veshin, vallaj, bruda, ma keni prish veshin, s'jeni normal, qa që që po dini me bo, keni me hin top 10 artistat më të gjenerum na ja. Po çudit, po dini çka shkeq. Po të vlla, e të kuptu, duhet me kthy vlla, muzikën ka kibla, duhet me kthy vlla, din në orientim vlla, me bo diçka një rrymë të re vlla u ka lypët. Sinqerisht jo, po s'ki, që edhe unë shit jam të bo për veti. Këtë kom me dështu, po pa e gjetë stilin e ri. Atje ka Dedian ka nena. Mos ke shumë e burë se pa shallojnë prej me true story, unë më ka foli qa po ndjena. Qa po ndjena, qysh po ndjena po foli. Shumë muzikë të merë, vlla. Edhe unë e kom bo njetë, mos me knu mo. Mos me knu mo, sa për qështu njëjtë, s'du me knu mo. Ja pe ndryshojmë. Po po do. Ja pe ndryshojmë, ja pe lojmë. Po dhe me thonë dikush, ua, që qa pas ka boja, din. E, jam të përgatit deri në fund të marsit dikur, që atëherë, besoj me emër të Allahit, jam të punu diçka shumë të fortë. Ja pe ndryshojmë, ja pe lojmë krejt po dështojmë. Një unë e këtu. Kështu që unë s'kam kurrgjë kundër kërkujna, këtë kom shok, këtë kom koleg, unë thjesht po foli për muzikë. E drejta jam është me fol që shumë shpreh. Që shumë ndjena. Po, gabim në të folme. Tërstemik. Gabim. Ade, ju dua, faleminderit.